Jam këtu në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, për të shprehur shqetësimin e thellë për angazhimin politik të policisë së shtetit, në këtë rast të policisë rrethit të Hasit, e cila sot në mënyrë të qëllimshme dhe arbitrare ka ndaluar automjetin me cilin udhëtonin kandidatët për deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim të qarkut Kukës, duke i penguar përfaqësuesit politik të LSI-s në gjatë ushtrimit të aktivitetit të tyre elektoral. Lëvizja Socialiste për Integrim dënon fort përdorimin politik që i bëhet policisë së shtetit në këtë periudhë zgjedhësh dhe i bëjmë thirrje ministrit të Brendshëm zotit Noka, i cili është edhe kandidat për deputet i Partisë Demokratike në qarkun Kukës, të distancohet menjëherë nga këto akte të papranueshme dhe të mbajë qëndrim të menjëhershëm zyrtar, në mënyrë që policia e shtetit të mos jetë më vegël apo pjesë e lojrave të ulta politike, por të jepet mundësia të tregoj profesionalizëm dhe integritet në ushtrimin e detyrës që i ka hije uniformave blu. Ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, përmes strukturave tona të shtrira në të gjithë vendin, do të vazhdojmë të monitorojmë në mënyrë të vazhdueshme çdo lloj akt të tillë presioni apo keqpërdorimi të funksioneve të shtetit në shërbim të interesave të ngushta politike të partisë në pushtet, dhe do të informojmë edhe partnerët tanë ndërkombëtar, veçanërisht OSBE e Odirin, për incidentin fjalë dhe për çdo lloj incidenti tjetër që mund të ndodhë gjatë fushatës elektorale. Shpresojmë që kjo sjellje e pahijshme dhe e papranueshme mos përsëritet më dhe kërkojmë nga partia në pushtet që të mos prek më integritetin e uniformave blu dhe dignitetin me cilin duhet të sillet policia e shtetit, e cila sot duhet jetë në shërbim të garantimit të sigurisë së qytetarëve shqiptar dhe jo të intimidimit apo të ngacmimit të përfaqësuesve të forcave politike, veçanërisht kur bëhet fjalë për kandidatët për deputet të forcave politike parlamentare. Ju falenderoj.